Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ينفعنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد فلندرويم الله أمضروار تبارك وتعالى فلندرويم ذا لبضاوتها طوم برتماظن الله جلت قدرته وعظم سلطانه për çdo begati dhe mirësime të cilën ndaj neve na ka dhëruar. Pastaj çojmë shumë selam Muhammed Mustafa sallallahu taala alaihi wasallam, e shokëve të tij. Dhe të gjitha tyre burrave dhe grave, të cilët kanë ardhur pas tyre e që kanë ndjekur rrugën e tyre derisa tek kësaj dite, dhe ata të cilët do të vinë pas nesh deri në ditën e Kiametit. Pastaj jemi edhe me tej duke folur jemi edhe me te në surat Al-Ahzab. Respektivisht në ajetin 12 deri në ajetin 21. Edhe me te jemi duke folur për luftën e Hendekut. Luftën, betejën e Ahzabeve. E që edhe kjo sure quhet surat Al-Ahzab. Sureja e fraksioneve, aleancës, e grupeve të ndryshme, të cilat janë mbledhur, të buar, bashkuar, në kufër, në shirkë, për të liftuar pejgamberin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem, për të qërën ju sur, ata edhe muslimat. Kemi folur nga jeti 9, 10 dhe 11, pra tre jetet e kaluara, të lartë përmendura, të kësaj surë të bekuar, kemi cekur zhvillimin e kësaj beteje, se si është zhvilluar kjo betejë, cila ka ndodhur në vitin e 5 Hijri. Dhe një ka qenë e përbërë për një aliancë të disa fisëve, e kryesuar nga fisi Kurejshit Mekas, në krye me Ebu Sufjanin, të ndihmuar nga fisi tjera, si fisi Gatafan, nga Nejdi, qendra e Gadishët Arabik, dhe disa fisi të tjera. E që numri i përgjithshëm, i aladve, i fraksioneve, i ushtrive të asaj kohë, që mbledhen për të luftuar pejgamberin sallallahu alejhi wasallam arritën 10.000. E ka variante edhe më pak, ka variante edhe numër më shumë. Por ajo që është më e njohur tek shumica e historianëve është se kanë qenë 10.000. Ndërsa muslimanët kanë qenë vetëm 3.000 veta parafërsisht dhe në variantin më të saktë. Allahu i madhruar e përshkrau këtë betejë dhe i përshkrojnë muslimanët se si u friksuan shumë, te për u friksuan. Honale këptoli il muminun, o zulë zilu, zilë zalen shedida. Në atë kohë, në atë ditë të asaj betejë, u sëpërvuan besimtarët. O zulë zilu dhe u lëkundën, zilë zalen shediden dhe u lëkundën fort, u të rënditën fort. O friksuan fort. Sa që sahabët në jetën e tyre, as më herët, as më pas, nuk kanë përjetuar ditë më të shtira e më të frikshme, se sa ditët e kësaj beteje, e mjaftan këja jetë koranor, që nuk ka të njëjë shumë diqka për krejt biografin prej ardhës e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e deri në përfundimin e Koranit, gjatë zbritjes së Koranit, nuk ka ndonjë jetë të këtij rangu i cili përshkruan në këtë mënyrë frigën e sahabëve radiallahu anhum.
Dhe të regumë se se përfondoj beteja, pa dashur me përserit në të rësh prapë, se s'kem kohë, dhe se Allah i madhruar u mjaftoj besimtarve. U mjaftoj duke ua mbrapsër armikun dhe pas një muj dite rrëthimi të Medinës u detyruan të largohen pas një ere të fort që a dërgaj Allahu të barek vë tala, u dërgaj me laqe të cilat i mbrejtën besimtarët, i halakatën, i trënditën, i shkunën, i friksuan pa besimtarët dhe detyruan të tërhiqen. U mjaftoj Allah. Në vazhdim këto ajete cilat e kemë para vetës, prej ajetit 12, deri në ajetin 21, Allahu i përshkruan munafikët. Munafikët. Të cilët ishin pjesë e shoqërisë medinase. Dhe rëndam nuk patën çare pa marrë pjesë luftë. Sepse thanë se jena muslimon. Po të thoni se nuk jena muslimon, si kurse fisi hebrej Benu Kureva, të cilët vendasën me najtë në fortifikatën, në kalanë t'yne. Me mbyllë dyrt, me qëndru mrena, me pri që ka bëhat. Thanë, ne jena në aliancë me Muhammedin, ne nuk juftojna me te, ashtu bërë pejgamberi aliancë me ta, sallallahu alaihi wasallam, që do na vjenë ma vënë, anë pse ata prishën aliancën në fund, por nuk e thahet dinë luftu. Doni me nej, rëni. Këta pretenduan se e musliman, andaj dohet marrë dhe luftë. Por, qysh me shku në këta luftë, kur munafiki nuk e dhe luftën? Sepse nuk e besen Zotin, haq. Sepse nuk e besen pejgamberin, haq. Sallallahu aleyhi wasallam. Sepse nuk e besen shpërblimin, haq. Andaj qysh marrë dhe luftë? Allahu për të rëgën për gjendin e tyre, gjatë këtyre ditëve të vështira, me të sejtë të balbacuan muslimat. Ama edhe këta nuk ujtën me ikësa e vështërsie, por që shëllë gjendën këta? Fatima dhe Allah, mas'udhu billahi min ash-shaytan rajim. Wa idhi kulu l-munafiquna wa l-ladhina fi qulubi maradun, ma wadan Allah wa rasuluhu illa gurura. Përkujtohu, Muhammed, përkujtohu. Kur thanë munafikët, hipokritët, dhe ata të cilët në zemrat e tyre, zemrat e tyre kanë të smura, apo kanë në sëmundi në zemrat e tyre. Pra, kanë iman, po iman shumë dëpt. Apo iman në sytë njerëzve, për ndryshën brenda me këqyrë, s'ka kur gjepi tyne. Këta munafik, po i thënë një anë tjetërit. Ma wadan Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ata që apju përëmëton juve, Allahu, se keni me nga dhëny për balë të armiku gjigandë, dhe që po i përëmëton gjithashtu pejgamberi i ti, ajo është mashtrim. Ajo prallë, a ka kush që i mund këta bre? Që apju përëmëton me juve pejgamberi? Kanë thonë ulematë, shka këzbiti se këtë ajeti Kur'anor është. Kemi të se kur herën e kaluar, kur kemi folur për ecurin dhe zhvillimin e betejes dhe përgatitjen e betejes për betej, se si është hapur hendeku, e cili ka qenë 5.000 kuti i gjatë, duke hapur hendekin, e të cekëm një njara për në shpi, ka qkuta po e për sërës, sahabët hasin një gurë të malë, të bardhë, të cilë nuk mund shenë me thyjas me largu, dhe kërkuan ndihmë për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e që bashkë me ta ponën te, pa asë një dalim prej ty ne. E pejgamberi Zotit, aleyhi salatu wasallam, e murat farë hekuri, dhe i ra gurit, me te, së lejë qekanë, po nuk ka qenë qekanë, kësi që hekë vejon, që gurë që hekë, nuk e di si thënë gjuhën letrare. I ra për herë të parë dhe u qa një pjesë, i ra për herë dytë, u qa një pjesë dhe për herë tretë u bëtë cëpë. Dhe thamë hadithin, se kura qa pjesë e parë, thë Allahu Ekber,
është i rrumë palatet e Bizantin, palatet e Persisë. Pas të herën dytë, Allahu Akbar, është i rrumë palatet e Bizantinëve dhe jam duke papi këti vendit kuqe, për duke në atje. Dhe për herë tretë, Allahu Akbar, rajë meni. Dhe Sanaja, kryqëtetë e Jemenit, ranë dorë të muslimanëve. Pra, po i përgëzën muslimanët në ditët më të vështira, se kjo ka me kalu, madje ju keni me marë dy janë në dorë. Sepse dy janë ka qenë atë ko, po e rëzove, rënove, e shkatrove, për ndërin Bizantinë, për ndërin Persiane, kjo ka qenë bota. E munafiket, po thuj, munafiket, po thuj, Kë, për më premtanë shokëve të vetë, se kanë më shliru palatet e Persisë dhe palatet e Bizantinëve, a dikush prej njëve me pas nevojnë me shku që aty nuk gudzën tutët, me kry nevojnë që aty me dalë. Nuk gudzën, pe i tutët këmë në premtë të njëve që kanë më shliru e për andoria Bizantinë, kamëra dhe Persianë, që ka janë këtu pralla. E Allah e zbriti këta jetë Koranorë. Dhe po haqet më nafikim dhe hipokrizin e tyre. Pra, po thonë këta, atë që e premtaj Allahu pejgamberi, nuk është tjetër, vetëm se mashtre, pa do mjashtru juve, më mashtru, me lujt, me psikologjin e juve. Më nafikt. Kështu thonë këta, për nuk thëmë besimtartë. Sepse besimtartë, gjikojnë me imanë, para se me gjiku me mendje, me imam, me besim. Ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi ti a.s. Leti ta kap, ta kap mendja. Psa është kusht e gjithë gjë në dynja me ta kap mendja? është kusht në dynja gjithë gjë që kanë dëgjën për te. Si ju që ka shef, për që kanë dëgjën për te. Po thuve dhe që ka shef nga një, po veçan ti që kanë dëgjën për te. Me ta perceptu mendja jote, tamam? Pa jo. Madjas imaginata, shumë gjëra nuk është në gjendje me ti perceptu. Që është ti perceptu një imaginata me laqet? Shqisa tja se jo, po imaginata që dhe nbi shqisa, për të i shqisave, që është e perceptu një me laqet, ti dhe onë, me imaginatën tonë, kur që është? Që është perceptu i minatën e vore që tanë e besojnë? Kur qysh? Zdim që perceptojmë një gjenetin me imaginat, qysh? Qysh e perceptojmë? Gjikojnë me imam, pastaj, nëse kap mendja, e kap, mëse kap drën që atër, imani mjaftojnë. Pa dosht më largu për temës. Pra këta than, një grupë i ty në than kështu. E thuhet se këta kanë qenë 7-10 veta. Të cilët kanë thonë këtë shpifje, kjo shpifje madhë, kjo është kufër. Por këta vazhduan edhe me shpifje tjera. Këta ishin disa grupe, një grupë e tha këtë, grupi tjetër. Wa idh qala ta'ifatu minhum ya ahla Yathrib la maqama lakum farji'u. Një grupë tjetër thanë, o, ju banorë të Yathribit. Një grupë tjetër munafikësh. Krejt kje pëndodhë në betejën e Hendekut. O, ju banor të Yathribit. Yathrib është Medina. Medina shajt, Medina munuhëre. Dere sa ka shku pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam është përngull të është quajtur Yathrib. Të karabët në të gjitha librat e ty në fakt në librat e historisë, kështu shkruan. Në gjitha vjershat edhe poezit e tyre, sepse ata nuk kanë shkru në gjahëlljet, por kanë bajt menë. Të gjitha vjershat e tyre dhe poezit e tyre, ku përmendet Medina, përmendet me emnin Yathrib. Ska Medina, Yathrib. Yathrib, kanë thanë historianët, është quajtur Yathrib, si mbas banorit të parë të Medinës, në kohërat shumë të vjetra, i cili e ka pas emrin Yathrib bin Alim bin filan dhe i ta dini. Dhe në emrin ti Yathrib
është quajtur edhe vend banimi, si Lagji ka qenë një herë, pas ta ju rritë rritë dhe bëse qytet, është quajtur qyteti Jethrib. A Mekja ka qenë Mekja. Dërsa Medine nuk ka qenë Medine, ka qenë Jethrib. Pejgamberi kur është pengon nuk e pëlqeu alayhi salatu selam këtë emër, nuk e pëlqeu dhe ja ndre emrin El Medine. Sahabët e shtuan El Munawwara, e ndryquar, sepse ndryqu me ardhjen e dritës, dritë alayhi salatu selam dhe që ka thënë Enes ibn Maliku, çdo send ndryqoj, çdo send bën të dritë kur shkeli kamja ti Medine. Alayhi salatu selam. Pejgamberi ka quajtur Medinën edhe At-Tabe. Dhe ka quajtur At-Tayyibe, At-Tayyibe. Pra, fjala është për Medinë, pa thot Allahu, po thonë munafiqët. Wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib. Dhe kur thanë një grup i munafiqë, o ju banor të Yathribit, qytetit që lart mbrapa, sepse këta kishin dalë jashtë qytetit tash. E këshin marru Hendekun, Kanalin, dhe ishin jashtë qytetin, periferi. E këta përthojnë, ja ehele Jethribe, o i banor të Jethribit, la mu kame le kumë fërgju, s'kini që më nejtë këto. E këni shkanë në vendin ju, në qytetin ju, të gratë të fëmija ju, atë në shtëpijat e juve. Qa përreni këto, nuk ja vlen barra që ranë më nejtë me Mohamedin, e me këta shokët e tina këto. Këto ka luft, të më ndritët njëri ju, qa më lupë nejtë këto. E këni, pra, po përhapin fesat. Fesat mes muslimanëve, po përhapin përqarje mes muslimanëve, po krijojnë huti mes ushtrisë për të gjithë muslimane, po krijojnë huti. Ikni, këthënë ju në qytetin ju atje, dhe lene Muhamedi këto, sallallahu aleyhi wasallam. Në kjo grupi dytë, grup tjetër, o jeste edhe në feriku minhëm unë nebi i kulune inë në bujutu në aura. Inë bujutën e auratun, wa mahe bi aura, e ju ridune illa firara. Një grup tjetër, nuk po din që është më gjindë, me ikë me lafron të jenë, e po thonë, ja Rasulullah, këtu thuhet ka qenë Abdullah bin Ubej bin Selulje, ja Rasulullah, sa i goja me lëkon, shpia tona i kemi lanë vetë, s'kanë burra, gratë dhe fëmija, nuk jena të sigurt na, po tutum, mas pëhin armi këm sheft, e për ne i bën helaj gratë të thmin, anë a leje neve, e qkojnë në për shtepit e tona, jo që pëdojnë me ikë për luftë, na, ja, jesa, sa shtaj nuk qëndram, por në pëdojnë me shku me mbrojt, ndere në familjeve tona, me mbrojt pragin e dyrëve të shtepive tona. E Allahu për ja u përgjigjë, për ju përgjigjë dhe për ja u këthënë, për ju thëtë, vë mahi bi aure, nuk është e vërtet se shtepit të tyre janë pozicion të frikshëm. Ja, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet se këta po friksohen, se po agjen dhe qka familje të tyne asë njëherë. Nuk është duke ju kanosë asë një rëzik familje të tyne. Ja, nuk e kanë për ata. E ju ridune illa firara, por këta munafik po dojnë me hile, me ikë për luftës. Me ikë për luftës. Këtu tri grupet munafikve, i ceku i madhi Allah, të barek o tala, duke ja përshkruar se cilës hilen e tyne, dalaveret e tyne, intrigat e tyne, për ta përqarë ushtrinë e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe për mundësisht për të ikur edhe vetë, jashtë betejës për mësë marë pjesë në betejë. Allah i madhruar i përshkruar këta munafik në vazhë. Dhe mërët i ceki bindjet e tyne, hilet e tyne, ta shi përshkruar ata thëtë. Walur dukhilet alejhim min aqtariha, thumë su ilu l-fitinete, le atoha, wa ma tale bëthu biha illa jesira. Po të sikur të kishtë ndodhur. Këta pëthojnë, që pëthojnë, a thamë pak maherët, lena të qkojnë e për shtepit e tona, sepse i kena të pambrojtura, dhe ti mbrojnë ana. Nuk është a i ranë, më dje, për kujna me mbrojnë? Këndër këndështarëve, jamër si në që i mbrojnë, pej e për si fjanët e të tjereve. Jo, për dhe të Allahë, po të kishin dëpërtu armistë, që kanë rëthu Medinën, po të kishin dëpërtu mrenda në qytetin e Medinës, e pastaj,
që kështë e ozërpu juve të gjithve, pre munafika fjala, dhe mi than juve, bënu më shrek, pja mi shtrengu pak, bënu më shrek, këthenu në fejn e vjetër, lene fejn e rejtë Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, këta sa qile më shilësit, e këshin e rrufejn. Nuk ishin kujtu dyherë këta. Ja. Ta me një sprovë më të vogël, këta këshin lanë fejnë. Qashtu e në munafikët. Andaj, qka pret për tyne në betej, qfar qëndrëshmerie për tyne, qfar sabri për tyne, qfar lufte për tyne. Këta me mujtë, bëhen alat të armiqve t'juvë. Këta i në bo mësliman, sepse kam pas interes, për nëndjit e rëdhe frikë. Për ndryshe, po të dëpërtonin armiqtë, po të lënë të zotëme dhe për të mranën Medine, dhe pak me i shtrëngu, këta dalin për e fesë, që pretendojnë se mëslimon, dhe këthejnë dhe bëhen, i dhujtarë, pagan, që shkanë qenë më heret. Wale qad kanu ahedullahi min qablu la i walluun al edbar, wa kanu ahedullahi mesula. Allahu po a përkujton këtyn në mënafikve. Po a përkujton, thot është një fesit saktuar, ju të gjithë, të cilët në luftën e Bedrit nuk morën pjesë në luftë. Dhe ne dim që luftën e Bedrit, nëse s'keni harru, pak morën pjesë, 113, 14 ose 15, në varë për transmitimeve, shumë pak morën pjesë sahabë. Kishte sahabë të mëdhej që nuk morën pjesë. Sikur se Uthmani radiallahu anhu. Por kishte edhe munafika shumë që s'morën pjesë. Në fakt nuk ishin dalë për luftë, për Zoti i ngrehi, Zoti kaderi, i qenë luftë ata dhe ballafaqun me armik. Dhe ke hajrë, sepse i dhanë grësht fort, kur ishte dhe me kasë. Kur e panë, një pjesë e mënafikëve, se Allahu ju një mëjë për i mejë një mëjë në Bedrë, sa që për hapë lajme në krejtë nga dyshullin arabik, se kore i shitet me atë gjithë namin e madhë, me atë nëmë, alamet e nami që e kanë pas kore i shitet, e bu Gjehli, e bu Lihibi dhe ata njërës të mëdhej në sytë arabve, aranë njëni mas tjetërit vdicin, dhe pësuan disfalt të madhe, dhe kjetë disfalt kej Arabia po fletë për ta, dhe kërë mëslimant fitore, i nga dhënjeju Allahu, i ngritë Allahu lartë, po thonë një pjesë e njerëzve, që këta e në monafik, nëse dënë Allahu, edhe një herë me ndodhë një beti, kur nuk e lojna pa marë pjesën te. E Allahu po thotë, më heret, ja kanë dhonë besën Allahot, se kanë me marë pjesë, por ta është për thejnë. E thuhet, është fale për një fesë të caktuar, që ta është pak më parë, për Uhud. Në betejnë e Uhudit, munafiti kanë sjellë të lashtë në muslimanëve. Një e treta e tyne në kryem Abdullah bin Ubej bin Selul, janë dhapi betejës, pej ushtrisë, një natë për a betejë. Një fisë kanë qenë disa veta, kanë dashtë të këta munda për beteje. Mas me marë pjesin luhën, e kanë pa që kanë gabu, jenë ngutë dhe jenë pëndu. Dhe kanë thanë, nëse dënë Allahu, edhe njëherë me ndodhë luftë, në atë partë në me ka. Nuk shkaj largë, herë dhe lufta e hendekut, po këta harron premtimin, ama se harrej Allahu. Pra ta Allahu po ju thët, wa kane ahdullahi mes'ula. Besa Zotit është përgjegjëse, si bukfalisht. Pra është i bie, besen që ja ke dhonë Zotit, kemi u vetë për te, o filan. Besa Allahut është të madhe. Kër jep dikujna besen Allahut, api fjallën e Zotit. O betove, së betove, bon e bes, bon e be. Kur bon beve që e fërcan hala, pa dhe pa bo be, ja besen Allahut. Apo ja bdikuj besen e Zotit, se kome dalën fjallë, e pastaj nuk e bënë.
A me ndonë se kjo shkon hoq? Nuk shkon hoq. Wa kana ahdullah, dhe besa që i për Zotit, mës ula ka më pyt. Pse dhatë këtë besë? Dhe pse më ke majtë këtë besë? Për Allah po rikujton dhe po i kërsnan, i të në kupat e rikvrejtjen, se për këtë mashtrim dhe tradhti, dhe për këtë thyrje të besës dhe shkelje të fjallës që keni dhanë, keni më pyti nesër në ditën e kiametit. Për ta, a më kjo vlenë dhe për neve natyresht? Kur t'jap njëri besën e Zotit, fjallën e Allah, mbaje, letë kushtonë, sot kushtonë, këto luftë. Këto luftë. Luftë ka mundësime të kushtu me jetë. Besë Allah të është më e madhe. Besë Allah të është më madhe. Mbaje, këtë thonë këmë marë pjesë luftë, mbaje atë fjallë të cilën e këtë thonë. Pra, këta mënafikë po mënuhë me ikë. Me zdo kushtë. Allah i madhruar, po ju të regona jetin viju të 16, se pe e gjili to ju njerës, nuk mëni me ikë. Kull, thua ju tjo Muhammed atyne, që po mënohen me ikë, dhe që po thojnë, shpijat e tona janë të prambrojtora, edhe të me shku me imbrojte, a kanë mina me shku atje, thuj atyne, thuj që pëdojnë me ikë pi luftë, thuj të atyne. Kull, lejen fe okumul firaru in ferartum minel mauti au il katel. Thuju të atyru Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ju kryn pun, ikja e juaj, nëse ikni prej vdekjes apo prej vrasjes. Prej vdekjes i vjene gjeli, apo prej vrasjes, se shku me të vratë dikush atë shpijat vretë. Nëse me ndoni që po ikni diçka që quat vdekja për vrasje, qaj nuk ju krymë punë kur që. Ja, idhen, laj me të unë, let me të unë, illa qalila. Jo, mund të largoni pej betejes, mund. Ta natërësh nëse lejën zote, se pa lejën zote asë me ikës mënet. Pra nëse lejën zote, mëni me ikë pej betejes, mëni. Ama ka shkane? Ka. Nëse që ka shkryu me dek për qësaj betejit të hëndekut, po i ka shkryu me dek për i gjelit, ose për dhe një betejit tjetër. Pra, jetëni e sa tjetëni, kjo pak është prapë, prapë kini me vdekjë, e ka me majtë, ka me ikë vdekjës. Vdekjës nuk i ikët. Pra ta parimi i besimit në kaderë, është madhështi. Zëtën, i madhe Allah ka lanë shtyllë, dhe të faktët që shtyllë, e imanit, o bil kaderi, kherihi o shërrihi, minë Allah e Teala, mjaftan për rëndësin e kaderit. Kudëm i kaderit Allahot? Për këthe e shën shpim me pështu vdekjes. Pse atë tanët atë ashkojnë luft vdesin? Këtu nuk vdekjes asë një. Bashë që tu nuk vdekjes asë një. Këtu vdekjes në tëtë. Veç. Gjithë kja alamet beteje, ka shë numër i vogëri të vërarëve. Pash për Zotin nuk vdes. Shpata, në atë kohë, plumi në këtë kohë, nuk më rjetë. Nuk më rjetë. E dëmëtan njëriun. Shka këtan plagë njëriut. E pastaj, nëse ka e gjilin, nëse e gjilin bashkohet me qatë plagë, me qatë goditje, vdes njëriun. E që i bije, nëse e ka shkru Zotin me dekë prej, që asoj plage, që ati lëndimi, apo më bo shkak sebep, që ai lëndim, që ai plage vdes. Për ndryshe, si plage, si lëndim, me shpata, me plëma, me granat, s'des njëri ju. Ja, s'des njëri ju. Dhe këte, jo vetëm që vërtetën Kur'ani, dhe nuk dyshoj muslimën të fare, po këte vërtetën e praktika. Dhe praktika vërtetën, njërësit, instiktivisht dhe t'ju këte nga natyra t'yne. Natërëshme besoj një gjatë t'il, se nuk do të thët pa tjetë njeri kërë rëgë plumi me pështu. Ne karikatorë mund shprazet në trup të njeriut, por a jetë në gjallë, e vepran, e keshë, e kanë,
e lunë, e falet, agjeron, e hajte, hajte, ose bën hera, bën sharra, marët si në rrugë është, dhe sa t'i vijë gjeli për ndonjë punë tjetër, për ndonjë sebepa për shkaku tjetër, apo i vijë gjeli për shkaku keq. Pra, nëse më ndëni jo munafik, nëse për i shpetani vdekjes, andaj për dënimi i harrane. Harrane. Aje nuk qëndra. Kull men dhe ledhi jasimu kumin Allahin aradhe bikum suan, a aradhe bikum rahme. Thuje të Mahmet atyne. Thuje dhe këtë thuje. Po që se Allahu don, mja bo juve ndo një të keqe, ndo një dëm, ndo një shërë. Vetë vetën i juaj, familjen i juaj, qëka do të dëshkë, do një që Allah, do një belan, do një sprovë, qoftë vrasje, vdekje, smundë, qëka do të qoftë. Dënë Allah të që një ligë, një shërë, një shërë si tu, se Allah nuk i veshët shërë, nuk i atribuohet shërë, anë i pësa Allah kërjen hajrin dhe kërjen shërën, por shërë nuk i atribuohet Allah, i atribuohet insanit. Pra nëse Allah do një bëndë një të keqë, apo dhe mja bëndë një të mirë, e kush e nalë? Kush është taj që e mbronë Allahun, që i deli para Allahut, dhe nuk i len juve, mja bëndë zotë një të keqe, apo ju pengën nga ndë një e mirë që zotë dhe mja fësijet? Kush, a ka në dënja, krijes që mund të abojnë një gjatë të ilë? O le e gjiduni le humindunin lehi, o lijin, o le anasira, nuk kanë ata monafik që për mundohen me ikë, nuk kanë asë ndihmëtarë, nuk kanë dikën që mund të ndihmëj, që dalë ndihmë për pësë Allah, të për të mbroj nga e liga që një që Allah, nuk kanë. Asa ta asë kërkosh një dënja, e kush mund të dalë Allah të para? La ilahe illallah. Fuqia ti është absolute, bënë që ka të dënë, kuj të dënë, sahër dënë, krejt që ka dëna e vepran, hajër apo shërë, mirë apo keqë, si mbas vullnetit, dëshires, urtësis, rahmetit, drejtësis i ti, të bareke, wa ta'ala. Allah i madhruar, vazhdojnë të i përshkurë edhe me të i këta mënafik dhe thëtë, qad jalim Allah al-muavikini minkum wal qaili li ikhwanim halume ilina, wa la jetun el bëse illa qalila. Allahu, i din, nëse se din ju i din Allahu, ata munafik, të cilët, ata që s'ka nërë luft, pëmënohen me i nalë, mësë me ardhë, këta që ka nërë, pëmënohen me i largu, për i thëjmë lasnive tyne, hëllum me i lejna, e janë me neve, e janë me neve, mësë rrëndë të me Mahamedin, e me këta ështëtarë, më ështëtarë të mësë ardhë, për e janë me neve, këthëjmë qëtet atje, që mënajtën luft, e thuhet, se qëllimi është për fisin Benu Kurejdha, për qifotet, dhe se të ishin në Medine, o thënë në vëzërëve të tyne, munafikve, e janë në Medine, ku jeni në këto, s'keni që amënajt e luft. Allahu alem. Vela jetu në lbese ila kalila, por edhe po të mërën pjesë lufta munafik, prapë se prapë nuk marrën me vëllnet, nuk luftojnë me vëllnet e me bindje e me dëshirë, por sy e faqësi, sa për me kuptu ju që jenë pe juve, anë fakt nuk jenë të hajrit këta njerëzë. E shekhatën alejkum, këta jenë këpratës, për përshkruan Allah tash me këpratësi dhe frigë, këta jenë këpratës të maqarë. Fejdha gjallë khaufu, re ejtëhum janë dhurune, i lejke të duru ajinuhum, kelle dhe ju kësha alejhim në lëmoftë. Këta jenë këpratës të maqarë. Nuk ndihmojnë ju asë me trupat e tyne me liftu të mëmë, pa asë me pasërin e tyne pregadit dikën për luftë, s'ka arpi tyne. Ku është me dhanë për hajrë, me kontribu për hajta nuk kontribujnë. Pastaj, a të regën frigën e tyne. Fe i dha gjallë khaufu, kur t'i ka friga ta, ere ejtë hëm një ndhuruni i lejke, i shëhti ata Muhammed, kur t'i ka friga, dëvështërësohet beteja, armiku në ta. Në gjdo minut ka mundësi balafaqu me te. Dhe të thue e pat puna jonë. Allah për përshkruun gjendjen e ty në emocionale. Për thëtë Allah i sheha ta njerëz, se si i rëtëllojnë sytë, të këqyrin ty o Muhammed, të duru ajinëm ke lidhi u shalihim në mëftë, dhe sytë ty rëtëllohen në gjajshëm me një njeri i cili
është një agoni të vdekjes. Me pa dikën të dek, me pa dikën agoni të vdekjes, i dalë si prej ashta. Dhe kjo është njëra prej shenjave, se njeri është të varë shpirt, më se ngocë. Veç kujtaja shahadetin, nëse arrim ajë me ndëgju me të kuptu. Sepse ajë është balafacu me melaqë, ajë është edhe shpirë të njëri. Sytë dalë për jashtë. Zgrugëllohen sytë, rëtëllohen. E Allah për përshkru të amënafik, për dhe të njëjshëm me personin i cili kur është nga një vdekjes, nuk din që ka me ba, as ka kujpi lip ndim, as së shku që afrë ndim, veç pret i pafuqishëm me mbrojt vetë vetën e vetë, i pafuqishëm a gjithë me kërku ndim për i dikujna, veç pret që ka ka bëhet me te. Qa është të thëtë këta mënafik, kur t'i ka plën friga, këta jetë njëjshëm me te. Allahu në rujtë, ja Rabbel Alemi. Fejda dhe hebel khaufë, kur ka lën friga, pra në frikë, zonë nuk qesim. A me kërë kalën friga, kalën beteja, stabilizohet situata. Fejda dhe hebel khaufu, se lekukum bi elsinetin hidadin, e shihatën ale lëkhajrë. Kërë kalën friga, që të sohen, pëshojn, këndelen, tani ju delzani, ju delguha gatë, dhe ata kanë gjuhën e prehtë, dhe janë nisën e flasin. Po mështë të kemë na, patë me maruju, na kemë ditë parë, e pe, qëfar punët ma dhe bënë na. Kretë komandant të në kemë, kjetë vitë parë kemë na. Ansë një armik nuk e lemë na. Na, kretë që kanë dekë, për durve tonë kanë dekë. I mërtëm na, se gjallë selam. E lavë drau, e lavë drau, e lavë drau, e lavë drau. Dhe na kena hak, ta në kurje, ku amë ndo plaqka e luftës, ta është bojnë turë. Ku pëdhëni, na kena hisë ma shumë se jo. Marë gjithë këtë luftë që bënëm na, na jo vetëm që kemi juve, po na kemë të partë, na bënë ma shumë se ju. Për dhe, gjithmonë këta monafikat më nuhën më gjindë. Për ata këta e hajnë, gjithmonë, me mike merë, mike në luftën, pasë, gjithmonë monafikat e hajnë. Gjithmonë këta, sepse se kanë dertë, pse të në rënë 70 ftyra dhe 70 fjallë, të në rënë mrena pak kohë dertë se kanë. E se ka dertë. Edhe me thamë parren se ka dertë, edhe me thamë mënafik se ka dertë, edhe me thamë shpion se ka dertë, po edhe me thamë patriot nuk e prish qefin. E se ka dertë. Me rëndësia e bësh me ka i pare. Ta një është si patriot, asë i tratar, asë i mënafik, a i kryesulit jeti pare. A ka dhe sa qësi? Pa qysh nuk ka la ilahe illallah. Pa qysh nuk ka të si mënafika. Pa qysh nuk ka që na fshetën. Dhe shtërën këtë ven e gëlltit. E shëfë se duket të mëmë që Koranë për përshru të atomët. Në luft, ikën, më shefën, mas luftës, kër vjen koha me nda plashkat, me nda atë, me nda pështetin, me nda pasurinët e Kosovës të vendit, na jenë atë, se mës të kem na, patë me bo këto sërbi rashme të tokë. Qa me thonë kësajna? Qështu për përshru një madhe Allah? Të bareke o të ala. Ulaike, të atilët, të atilët. Të cilët për pretendojnë se jena musliman. E përthojnë se në liftu me juve. Të cilët përthojnë, hajde iku më burra që të shkojnë asë. Apo të cilët përthojnë, këthënë në Medine. Apo të cilët përthojnë, i kena shtëpi të tona të prambrojtëra. Këtë që të qënë se kënë maherët, përthojnë të madhe Allah. Ulaike, lem ju minu, nuk kanë besu. Me gujë po, a me zemra, ja. Zemra të adin, i madhi Allah. Fe ahbat Allahu amalehum. Dhe se rezultat i mëzbesimit të tyne, krejt punt e harit në syt juvë, pra pjesmarje e tyre në luft, s'ka se vapë. Ua ka rënuar i madhi Allah të punë, nuk u shkruun se vapë, është përblim për to. La ilahe illallah, gjdo pun që nuk bëhet për Allah, nuk ka sevap. Gjdo pun që nuk është për hirë të Zotit, nuk ka sevap. Gjdo pun që bëhet së e faqësi, sa për së e faqë me të pati tjerë, nuk ka sevap.
e këta ardhën për si e fatësi I veç. Ta nuk e dështën luftën, ta nuk e dështën shpërblimin të Zotit, ta se besojnë Allahun hak, e qysh Allahum jë dhonë këty në shpërblim, e jë nuk jepë Allah shpërblim, të barëke wa ta'ala. Wa kane dhalika lë Allah jesira, e këtë gjahë është e letë për Allahum, me ja hum shpërblimet e tyne, mës ma shkru se vapë pjesmarën tyre në luftë, është brenda urtësis tina, drejtësis tina, pa e bëzullu mas kujtë i madhi Allah të barëke wa ta'ala. Jahsebu në lehzabe lem jadhebu, e përshkru më nafikët, edhe më tej, e përshkru më frigën e tyne, e përshkru më pështërsin e tyne, sot kalp të jenë zemrat e tyne. Jahsebu në lehzabe lem jadhebu, përfënde bitija, dhe fraksionet, e kënë, kush në tonë ka lindja, kush këtonë ka jugu, është sigur se fisi ka të fanë, fisi me kas nga jugu nga meka, e nëse më shpërnda, shkun të shpjeve të shliru me dinja. Munafike, pe i tutës që e kishin, angë thimav, po thënë, ja, nuk e shku ata. E ku janë? Po që atjeve që në fshepe i kodrave, sa petë kanë me nalë kuku për neve, s'kem shtepe i tine. Frigë madhe, ju ka hinë palcë, se s'dojnë në dekë, se dojnë se vapin, se dojnë Allah. Pra, atë shumë jenë frikësu, sa që përët Allah, jahzebu në lahzabe lem jadhebu. Konsiderojnë se fraksionet vërtet nuk janë shkuar, por kanë bedë diku afer për të rikëthyrë sërish dhe për të silmuar musliman. Wa e jeti lahzabu, je vëddu lehu enëhum badune fil Arabi, jes elune an emba ikum. Po dhe sikur se të ishin këthyre vërtet ato fise me liftuani e Hermedine, këta dhe të këshin shpresuar shumë që mështë të këshin qëllu farën e Medin, as me parë mikon, se lemë me balafachumete, po që ka me ku me kanë, ljarë dhe ku me fise beduine në për shkretin atje, ljarë me kanë atje, ama me ndëgju dhe me marë lajme, që ka u ka bëhet me këta muslimën Medin. Nga orejtja madhe që e kanë, dhe këtë që adashja, me morë lëmë e thonë, ha, a e shkatronë Muhammedin, a e patë punë e tina dhe punë e tyne, muslimanëve që kanë atë, më knaqë, me shfrymë lefin e tyne. Ua le u kanë fikum, ma katelu illa kalila, pra dhe shpresenin të ishin jashtë Medinë, po dhe sigur se, po mësë këshin mundur me dalë jashtë a Medinës, dhe të kështë në zonë armikëm rëna në Medinë, dhe të po të ishin, ishin detyru me luftu në krahë me juve, prapë se prapë, shumë pa këshin liftu me juve. Pra se këshin pa hajrë një atyne, në asë një rëthan, në asë një mënyrë. Dhe në fund krejt, i madhi Allah, u atësik atyne, hipokritve, fillimisht, dhe krejt në sevonë në derin kiamet, se Shambulli vërtet dhe rënik i vërtet është pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Lekad kane le konfi Resulillahi usfetun hasenetun. Me të vërtetu e munafik. A nuk patet ju shambull mostër të mirë, të duhur, tek Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, tek Resulullah, a nuk e patat e rënik dhe mostër në fjallët e ti, në veprat e tina, në sabrën e tina, në afrimin e tina me shokë të vetë, në marrën e sebepeve më mbrojt nga armiko. Këtë punë që e bani, në mbështetje tina e të madhe të Allah, a nuk e për juve kjo ërnek mëster, a i Resulullah. Edhe a i ka trope, ka shpirte, edhe a i lodhët të ndohet, o qëtohet, edhe a i mërzitet, edhe a të kaplojnë lodhët e gjërat të përdiqme. Pse nuk e mërët atë shambull në fjallët e tina dhe veprat e tina, në sabrën e tina, në gjihadën e tina, në ketjetin e tina? Pse nuk e mërët? Pra, a i ka qenë për juve shambull e mi mirë, por është edhe për atat të cilet vinë me pas. Për kënd, për atat të cilet, li menkani i rëgjullahe, për ataj cili e besën ditën e gjykimit dhe takimin me Zotin, a i cili e besën hak, takimin me Allahun, u aljumë lë akhir, edhe besi dhe daljen, paraditës gjikimit, u adhekër Allah e këthira, dhe a i që përkujtën Zotin shumë.
La ilaha illallah. Pra ata që janë besimtar hakikat. Tash më kthy kuptim ton për neve. Ata që janë besimtar hakikat, sinna inshallahu taala. Që besojmë Zotin hak dhe kur për jetë nuk dyshojmë. E besojmë ditën e gjykimit hak dhe kur për jetë mendja s'na shkon me dyshun atë punë. Wa dhakaru Allaha kathira, dhe përkujtojnë Allahun shumë. E nuk pretendojmë se jemi prej atyre që përkujtojnë shumë, por me gjithatë në vija trasha, pas se diti përkujtojmë Allahun, falim namaz. E Abdullah ibn Mes'udi ka thonë, a i cili falë pas kohët namaz, farze, a e ka falendëru Allahun të bareke, wa ta'ala. La ilaha illallah, tjera punë që e bën i ka vëndetar, bënësa që shtëm këtë fjallurin tonë, i ka falë pas kohët namaz. E përkujtojmë i bëjmë dhikër Allahum të barëke o ta'ala. Pra për neve, Ernek dhe Muesër është Resulullah. Sallallahu aleyhi wa sallam. Janë fjallët e tina, janë veprat e tina. Ka thana i bikuar, ka vepruar i bikuar, bërëm. Është leqë për neve, është shëriat për neve, është dinë për neve. Ska thana i, ska vepruar aj. Madje, pasti shokët e tina, largë sajnë. Allahu na forcoft din ya ja rabbel alamin e na bëftë të jemi si musliman dhe të vdesim si musliman. Ende kemi më folur për këtë betejë, por në një kënd tjetër. Deri në takimin e radhës, Allahu Teala alam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.